Gjëtë është e, dhe më thosht ati gjethë thasë në qashë atë e, kesh poja. Jem dregoti mu gjatë, më su mërë me mu, kam shok, kam vame mu më su mërë. Mu është poja, dhe kam shpen gjatë. O, shoku i mu, në po të projetova, shok, me mu s'ka lafe, orti, leta që mos më trego mu këto, mos, nga të ro mu me legena e me bëth, lene të shmos më trego, pash zot, kam shok, kam vla, o, shoku i mu. Ka mundësi sa dush, në tregoti mu si ka mundësi. U e ti gjurë, në qove majtë të smërte u të ndjata, gjatë. Më së mërë me atë punë ti. Hajde moj. Më lene më së mërë me atë punë. Kam filmu kretë, më kanë zirë në gjitha portale, që kam pushtu kretë portale, që ja. E në më tre, pashë sot, kam shok, kam la. Më bu më së mërë. Më e gjete i drejtor shkolle, i burë më të mire, e që legjen. Më e. Kapi mesajët e, ta në kësha zemrën e. Që shta e? Ta në kësha zemrën. Ti që shita? E, ju përshëndesim gjithë me ditë papar, më takova me mikun ti mrezit. E, një kuriozitet që ju nuk e dini gjithë, ne jemi të dy në Berat. Kështu që jo më kohë ti mi këtu e.